Kryetari i Partisë Demokratike, Lulzim Basha, ka reaguar sërish sot për ndërtimin e kullës 125 metra të lartë në lulishtën pas teatrit të operas dhe baletit. Në një reagim në rrjetet sociale, ai shprehet se PD-ja do të reagojë sa herë që kasta 33 vjeçare do të bëhet bashkë si dy duar, që lanë fytyrat e nxjerra nga korrupsioni. Mali i korrupsionit në qendër të Tiranës, simboluar nga omerta e bashkëfajësisë mafioze, është një kashillik ndaj të gjitha institucioneve që kanë për detyrë të mos lejojnë që Shqipëria të kthehet në një parajsë përpastruese të parave dhe miqve të tyre në politikë, dhe nga ana tjetër e shndërron vendin tonë në një ferë pandershmërie dhe pandëshkueshmërie për qytetarët që kërkojnë standarde europiane për të ndërtuar jetën e tyre dhe familjeve të tyre. Matej Kreu, zgjedhur i PD, tha se ky kod heshtje po prodhon një ekonomi të deformuar, duke goditur indirekt dhe kreun e rithemelimit Sali Berisha. Detyra jon si Parti Demokratike është të mposhtim këtë heshtje shordhuese që dëmton interesin publik, sa erë interesat e kastës 33 vjeçare bën bashkë si dy duar që lajnë fytyrat e nxira nga korrupsioni. Prandaj sot dua të përsëris mbështetjen time dhe të PD-s ndaj SPAK-ut, mbi të cilin bie barra e rënde e timit dhe ndëshkimit të të gjitha tyre që e kanë kthyer Shqipërinë në një lavatrishë të pastrimit parave, e cila nuk dëmton vetëm ekonominë, por edhe trashëgiminë, kujtesën historike, hapësirën publike, të kthyera në plaçk për fare pak njerëz. Pastrimi i politikës përmes vettingut është domosdoshmëri për t'i dhënë fund epokës së korrupsionit, që politikanët të mos jenë në shërbim të oligarkëve dhe interesave kriminale, por të shërbejnë qytetarëve dhe interesit publik.